Më shumë se 150 fermer dhe tregtar shesin çdo ditë prodhime buqësore përgjatë akseve nacionale të qarkut të Korçës, duke u kthyer në burim aksidentesh. Kjo e ka detyruar autoritetin rrugor shqiptar, që së bashku me policinë rrugore dhe atë bashkiake, të dalin në kontrole përgjatë këtyre segmenteve rrugore, duke u bërë apel fermerëve që të largohen. Të gjithë personat fizik apo jo fizik që shesin në anës rrugës të largohen në bazë distancës që ka të parashikuar kodi rrugor, të lirojnë bankinat dhe pjesën e kanalit, pasi mjetet që qëndrojnë për të marrë ushime janë burim aksidenti dhe në ka ndodhur disa herë që vetëm rritet numri aksidenteve në këto zona. Bashkia e Devollit është treguar e gatshme që të gjejë një vend tjetër tregtimi për fermerët, ndërsa ekipi i punës njofton se nëse fermerët vijojnë tregtimin e produkteve në rrugë, ndaj tyre do të ketë sanksione deri në sekuestrim malli. Në qoftë se këta të vazhdojnë të shesin turme rrugës, do marrin masa vetë policia bashkiake për konfiskimin e mallrave, qoftë çu dhe për largimin e tyre nga pjesa ku po ushtrojnë aktivitet. Aksioni ka për qëllim rritja e sigurisë rrugore në të gjitha akset nacionale të qarkut të Korçës.